Përshëndetje fëmijë. Sot jemi në lëndën e Abi Tares me një temë shumë të bukur. Dy duar, tre fëmijë. Është një vjersh që ju do t'ju pëlqej së tepërmi. Ndoshta ju e keni shkretuar librin dhe mund t'a keni lexuar vjershën edhe më herët. Bashkë sot ne do t'a lexojmë qartë dhe saktë. Do t'a përshkruajmë figurën që ilustron vjershën. Do pyesim për të sqaruar rreth përmbajtjes apo fjalëve të panjohura dhe të reja për ty. Gjithashtu, ti do të përgjigjesh edhe pyetjeve që unë kam përgatitur për vjershën. Do të kënaqeshim shumë të dëgjonim përvojat e tua të marrëdhënieve që ke me mamin tënd. Vjersha ndodhet në faqen 109 në librin tënd Abi Tares. Hape librin dhe si fillim, di që mësuesen se bashk të doja të krijonit një tregim të shkurtër. Për të krijuar këtë tregim, mësuesja të ka ofruar tre foto. Janë tre nëna të rrethuara nga fëmijët e tyre me plot dashuri. Gjithashtu, për ndihmë të kam zgjedhur dhe disa fjalë kyçe. Dy duar, tre fëmijë, nënë, i jap dorën për qafim. Tregimi zakonisht është një ngjarje nga jeta jonë e përditshme. Pra, përfytyrohet ti veten sikur je një nga këta fëmijët që po përqafon mamin tënde. Dhe fillo dhe krijo një ngjarje, pra një tregim të shkurtër. Thuaja mamit, jam e sigurt që ajo do të kënaqet shumë, ose dhe dikujt tjetër. Sa shumë dëshirë do të kisha ta dëgjoja dhe unë, por, nëse ti ke mundësi, me ndihmën e të rriturve, krijoje tregimin, incizoje dhe dërgoja edhe mësuses. Këto janë krijimet tua të para, që do të të vlejnë shumë. Pasaro, që në atë tregim të shkurtër, të thuash dhe sa shumë dashuri ndjen zemra jote për njeriun më të shtrenjtë në botë që ke, nënën, mamin. Vërtet është e shtrenjtë, se të dhuron gjithë dashurinë, të dhuron gjithë përkujdesin, të dhuron gjithë mundin e vetë, që ti të rritesh i lumtur dhe i gëzuar. Tani, që i kuptove të gjitha këto gjëra, ti së brëndshmi i ke ndjerë pa diskutim, por unë ti thash me fjalë, sepse unë të kam parë të vrapon drejt krave të mamit tënd kur vjen të merë në shkollë, si të qesh fytyra, si të gëzon zemra. Është e vërtet, çdo njeri ashtu ndjet kur shikon nënën e vet. Është ëngjëlli mbrojtës në tokë, thonë ndryshe për të. Ta lexojmë tani nga dal vjeshën, po si fillim shikoj edhe këtë foto ilustruese. Ku ndodhet nëna me fëmijët? Si është fytyra e saj? Çfarë po bëjnë fëmijët? Kujto dhe ti vetë, a delë në natyrë me mamin, a luani bashk, a kënaqeni bashk. Atyre, po e lexojmë edhe vjershën e bukur. Titulli është me ngjyrë të kuqe. Dy duar, tre fëmijë. Tre fëmijë ka nëna, të gjithë njësoj do. Se cili prej tyre, dorën i kërkon. Tre fëmijë ka nëna, por ka veç dy duar. Kujt t'ja jap më parë dorën e praruar? Njërën ja dha buqes. Tjetrën të voglit gjin. E luani çbëri, ju hodh në përqafim. Vazhdo ta lexosh vjershën dhe tani të lutem, sa strofa ka kjo vjersh. Ti besoje ke marrë tani të qartë kuptimin e fjalës strofë. Sa vargje ka në çdo strofë. Përpiqu të gjesh rimat. Te vjersha libra tri në radhë, rimat i kesh përgatitur mësuesja. Te kjo vjersh, do t'i gjesh ti dhe do t'i ngjyrosësh rrokjet e fundit që rimojnë në secilën strofë. Është një nga detyrat që do t'a bësh në libër. Tani, për fjalët, e rija opë të pa qarta, unë kam përzjedhur i praruar, që ndrit
si ari. Është tek vargu i katërt në strofën e dytë, dorën e praruar, dorën që ndrit si ari. Ti e kupton që nëna ka tre fëmijë dhe të gjithë duan ta kapin për dore, por ajo ka vetë dy duar. Tani të bizetojmë pak më tepër për u jeshën mendimin e pyetjeve. Kujt i kushtohet kjo vjesh? Për këtë pyetje ti je i qartë. Kjo vjesh i kushtohet nënës dhe fëmijëve të saj. Sa fëmijë ka nëna në vjesh? Çfarë duan të bëjnë fëmijët? Kë kapja jo për dore? Kujtoj emrat e tyre. Gjini, Buqa, Luani. Çfarë bëri Luani kur pa vëllan dhe motrën që kishin kapur mamin për dore? Të kujtohet veprimi i tij shumë i bukur. Po, e ke në strofën e tretë. Vazhdo, ta lexosh dhe të gjitha përgjigjet do t'i kesh shumë të qarta. Dalu dhe te rubrikat në tekst, që ti plotësosh. E para shumë e letë, do të qarkosh dhe lexosh në vjesh fjalët që kanë shkronja dyshe, sh, l, z, e të tjera, që në strofën e parë, ti mund të gjesh në vargun e dytë fjalët gjithë njësoj. Të tjerat të vazhdosh t'i gjesh vetë. Ke një ushtrim për të plotësuar fjalit. Pra, te vijat duhet të shkruash fjalët që ti mendon. Duart e mami tim, çdo ditë, do vazhdosh plotësimin, me duart e mamit, fjalia tjetër fillon dhe vazhdon prej duarve të mamit, uni puth me. Mësuesja, do të t'jap një ide. Të parën e kam plotësuar, duart e mamit tim janë si mjalti. Çdo ditë më përkëdhelin. E treta, me duart e mamit jam i sigurt. Unë marë fort prej duarve të mamit. Unë i puth me dëshirë ato. Ti mund t'i plotësosh ndryshe. Ky ishte një sugjerim i mësueses. Pasi ti plotësosh, lexoja dhe mamit. Së fundmi, kam zgjedhur dy thënie shumë të bukura për nënën. Dashuria e nënës është paqja. Nuk ka nevojë të fitohet, nuk ka nevojë të meritohet. Dashurinë nëna na e fal gjithmonë pa kushte fëmijë. Dhe thënia tjetër, nëna mban duart e fëmijës për pak, e zemra për gjithmonë. Lexoja dhe të mamit këto dy thënie, mësoj dhe përmendesh. Më pas, ti do t'a lexosh dhe të ta mësosh vjeshën përmendesh. Do t'a shkruash bukur në fletore me shkronja dore. Uroj që kjo orë të ketë pëlqyer dhe miru të gjofshim.